Poeti Skënder Sherifi më ka ardhur në studio me një këmishë me ngjyra poetike. Shumë e drejtë. Më pëlqen këmisha. Faleminderit shumë Mustafa. Mm. Kam frikë se ti në përmasa fizike jam i vogël se unë se do ta kërkoja mbas programit më jep këmishë. Po. Po, me gjithë shef, po. Por nuk më rri, më rri e vogël, më rri e vogël. Mirë dhe, Skënderi ka ardhur bashkë me një libër, Love. Në fakt, unë një libër Love ja kam lexuar për para disa vitesh, por ky libër është më i pasuruar. Po, i pasuruar, i modernizuar, i rock'n'rollizuar, i rapizuar. Mbrëm në telefon, apo par dje, nuk e di. Po. Dhe kësa po flisim telefonë dhe po flisim lidur me ftesën që unë ju bëra për të ardhur këtu. Unë ju bëra me dije që për shkak të angazhimeve të mia unë nuk kam mundësi ta lexoj librin dhe prandaj do doje që ju i dashur Skënder thash në telefonat, më flisit pak për librin dhe ju më folët në mënyrë fantastike për librin. Më folët gati 5 minuta dhe unë do doja që po të ishit i aftë për ta përsëritur veten dhe për të shpjeguar, për të shpjeguar tani jo mua, po teleshikuesve librin tënd. Çfarë është ky libër? Po, ti peshe, unë i liber dhe e 700 faqe, do më thonë, kur e she, i thua veti, po qaton kjo liber me pseudo-poezi, se nuk është vetëm poezi, en prozë, poezi, arkitektur, kinematografike, si vjen pe Egjiptit vjetër, në modernitet, e bon i hap 5.000 vjeqar, sepse liber i filon, gati si një skenar i Kubrikit, në 2001, Odiseja e Hapsis, vinë njerëzit majmunat në Andertalit e të Kromanjonit, lujnë me do eshten që i përdorin për arme, dhe zbulojnë idenë e vrasjes e krimit. E thonë, a, po kjo arme, po mund dikon. Edhe një moment të një skene Kubrikit fluturon një ashtë imprecht si një thikë, një armë, e pe aty i kalon planit e NASA Amerikane e sotit me tonë teknologjin kompjuterike, edhe i thash veti, është i njajt i hapë këtu, vjen i faraon para 5.000 vjetë, 3.000 vitë para Krishtit, në një lokalitet të shkretinës e gjipsion e të qujtur dashur. Po të luan edhe me konceptin e 5 kontinenteve? Po, atëre, a i faraon i nërton 5 paramide para 5.000 vjetë, imagino, Mustafa, do me thonë, në dashur. Unë e thash veti, po dashur, i ma kujton dashurin, Shqip. E mandova e thash veti, po nëse vivione si poet, veshi kostumin e një faraon i modern që kritizet e zeteni, e po tentoj me i nërtu 5 piramidat dashurisë. Po shifri pas kontinente, pas gjishtat e dorës, pas shisat e njerëzimit, pas mi vjetë kalim kohë, edhe i thash pas, më duke interesant. Atere, du të munis pe Afrike, se njeri u i parë vjen pe Afrike, që së thonë etnologët, antropologët, teorit e origines njeriut. Edhe i thash, oke, pe nisim piramiden e parë, dashuria në Afrikë, e si me janis, i thash, po tiftojmë Afrikant, le të flasin për veti. Shkrimtar, djetar, muzikant, njerës turt, savanave, mistik Afrikant, që kanë ata me në thonë neve për dashurin në Afrikë. Edhe im lodha ato citatet, po për me im lërë citatet, do të me lezuë antologjina, libra, kështu që libri ka 500 citate, 500 mendime. Ka poezit mirë Afrikane? Ka poezijit mirë afrikanë, se afrikanë kanë një traditë gojore, kanë një traditë të lidhune me natyren, me elementet, me kafsht, me yjet, dilin, hanen, ujt. E do me thonë, është diçka teta burimore, që që kanë edhe artin masket, artin piktural, ka herë e përdorin atë anën në vizatimit të të skulturë, se përdorin për me thonë dishka. Nuk e kanë vetëm me thonë në të boj dishka të bukuris estetike, po jepi një sensë mistik, një sensë besimi, një sensë paganizmi, një sensë ka njëherë geografik, për shemë vizatojnë, për me ditë
si mes bonnes hartes géographiques, si ce bon t'es que Jackson Pollock et d'être boina boy que Scaravine en talk ou chunte art moderne, de me faire me voir. C'est intéressant. On ne lisait pas de poésie, si t'es sincère. Edhe për shkak të orientimit që kam dhënë dhe formimin tim, edhe për shkak të interesave që un kam një fokusim tjetër sot. Ashtu si edhe shumë njerëz. Unë nuk e di, ty të rezulton që lexojmë pak edhe njerëz të tjerë apo un jam mirë si veçantë? Jo, absolutisht jo, Mustafa. Poezinë thuja gati se lexo kush. Po pse vjen kjo? Jetojmë në kohë prozaike apo po jetojmë në kohë, si më thon, jetojmë në ko, si është për mu, antiko, jetojmë në një ko elektronike, teknologike, robotike, virtuale, materiale, po jo koha vërtet njerëzore, koha vërtet shpirtrore, koha vërtet e heshjes, e misterit, e mërëndësis. Ti navigon? O një ko e deformum. Ti navigon në rrjetet sociale? Shumë pak, jomë jom fut tash vonë gati me zort, gati një mënyrë. Se për mua është gjëja më prozaike në botë. Ajo që ndodh aty, komunikimi. Edhe unë jom anti me të thënë drejtë, nuk i duhet fare rrjetat sociale, meritojnë teknologjitë, meritojnë ekranet, meritojnë ajo botë se jom mësuen komunikimin direkt, edhe jom mësuen atë, si me thonë, shkembimin e energjive njerëzore. Mu më intereso me pa diko për balë meje, me pa qanollë, me fjalë, me energji, me shikim, me gestualitet të ti. Do me thonë, atë gjonë nuk e në zavendëson asë një ekran në botë. Do me thonë, ekranizimi të dezumanizon gradualisht. E lesit dezumanizon, po edhe të vërfënon fjallorin, të vërfënon leksikun, edhe një moment bashkë si një majmun me 200 fjallë, ata shimpanzet e laboratorëve amerikanë, ja u kanë mësu 200 fjallë gorilave, majmunave, edhe komunikojnë me 200 fjallë leksikë. Skënder Sherifi shkruan në Shqip, apo shkruan frëngjishtë? Fillimisht shkruj frëngjishtë, gjithmonë gjesti i parë, krijimi i parë frëngjishtë, që shumë vjen në aspektin borimor, e me qenë se jom imësuëm të ashti me manipulimin e Shqipës, e kom një fjallorë si e konsideroj mjaftë korekte të konsoliduëm për që shkom qenë, në fillim se ti e di unë e kom dali vjetë, jashtë atë dheutë me printe mi, po i boj 67 vjetë në botën e jashtëme, në më thonë, jo mësu një frymë, një atmosferë, një kulturë, referencë komplet tjetër, edhe mu ka dashtë tonë kë udhëtim gati Omerian i Ulisit, për me ardhë në Shqipëri regullisht që 32 vite, plus 4 vite në Kosovë me Ibrahim Rugove në atë kohë, edhe sot e në vetën... Për ata që nuk e din, një pjesë edhe e din, sepse këtë histori, Skënder Sherifi e ka të reguar, të pak njëherë në studion time e ka të reguar, ka folër për të gjë, në vitet, në vitet 70? 76. Në vitet 76, ka shkuar, ka bërë vizitën e parë në, le themi, në tokë shqiptare. Dhe ka shkuar në Kosovë, ka shkuar në Kosovë, për ka shkuar si 20 e sa vjeçar belg, që flisë frëngjisht, që ishte i updateuar me kulturën frënge, që ishte një gjë e integruar totalisht në perëndim. Dhe në Kosovë, unë e përfytëroj që ka lënë një lloj impakti. Po, po, po. Po, se ka marrë në Kosovë, imaginohë si vjenë Kosovë në 76, po presupozoj vje Bob Marley në Kosovë, a Jimi Hendrix, a Jim Morrison, a vinë këta tipa në Kosovë. Si ishe e veshur di? Isha me flokë, me pantolë gjysë shkyëm, i neglijxuëm, gjysë i piki, gjysë popi, gjysë roki. Thojshin këta, po qonë kë shqiptarë, kanë kana vjenë, a mos në erdi një albanez i planetës majmunave të filmit, edhe nuk e kuptojshin mirë që po boj aty, po une kisha një amanetë, me mësu edhe i diko Shqipën, mu ambientu e pak në botën shqiptare, edhe e qeta... Amanet nga prindrit? Po, amanet nga prind, po, po. Edhe deshta me jau kryat porosi, se e pava si ishin qetsum, thë ishin ky
pour na ik komplettisht pour na assimilohet në botën atuja nuk rikthehet mantena edhe humet si shqiptar është I humur ne na bëhet si John Belushi ni amerikano shqiptar I drogur me alkool Ti e ke rekuperuar atë identitetin shqiptar, atë pjesën shqiptare të humbur? Po, e kom rekuperuar, po gradualisht të ju mundur me kuptuar ku është esenca e kulturës këti komi, identitetit, që ka vlerët e këtë komi, se fillimisht nuk e kuptojshë asunën, fillimisht I thojshë a veti, po qëfarënësi e ka kjo punë me qenë Shqiptar, mos me qenë Shqiptar, me qenë Francez, mos me qenë Francez. A përse ka rrëllë në ndoshtë I ka rëndësi? E besoj si ka rëndësi gjeneza, ka rëndësi origina, ka rëndësi piknisja. Jo mi binun me eksperiencen si kom tashti, si ka rëndësi. Po kur kom qenë në 20 vjeqë, nuk kom qenë I binun, 17 vjeqë, e për që vetën a ka rëndësi, a s'ka rëndësi, a javlen, a nuk javlen, Po sot mund të thomë se javlen, edhe ku e kom konstatuë se javlen, Mustafa është kur e kom takuë Claude Lévi-Strauss, antropologin ma gjigant në shtrenë botë, si kishte studiuë fiset indiane me tropiket e trishta, edhe më tha Claude Lévi-Strauss, I tha po kyamen qashtë, arab, oriental, I thash jo, albanez, apo albanez, tha albanez, libanez, një konfuzion. I thash jo, albanez në Balkan, afer Greqis e Italis. E më tha mu, e tha, po, që kini ju me nësirë në? I thash kemi folklor, zakone, tradit gojore, transmision generatash. Është një kulturë e vjetër, po është gojore, nuk është sistemume, arshivume, të në këto. E më tha mu, shpjegoma, që din? Jo shpjegova ato si kisha une odat, rritet, martesat, fejesat, vdeket, vajtimet, muzikat, rapsodit, polifonit. A, të ko interesant, më tha, I bori do shenime, më tha mu, tha, A bon, tha, nëse lirona me shku me I studiu, tha, me ty, e me ban I studim të thell antropologjik, etnologjik, ti mi përkthen mu e pytjet e përgjigjet, e shkojmë bashkë, por në ato vitës mund visha, se ishte pushteti komunist këtu, edhe I thash veti, I thash, une Claude nuk mund vi me ty, ti mund shkon të kthejnë pikë, Po, unë e përfundoj një gulag albanez, për mu nuk bon, se maron filmi im me kach, e nuk javlen mu sakrifiku për ty e për një studim tamë, një mvje keq, po së mund vi. Po do me thane, kuptova si të Claude Lévi-Strauss ishte interesant specificiteti jodë, kush jeti me atë specificitet shqiptarë, kush o afrikani me atë specificitet afrikanë, kush është ai Zelandës-Re, me specificitetin e Zelandës-Re. Nëse jemë tonë globalista e anglofon e amerikanofon, nuk o interesant, se është një kulturë, një gjungë, nuk bonë. Ma mje me qenë tajlandezi-tajlandezi, shqiptari-shqiptari, e greki-grek, espanjoli-espanjoli, është ma interesant. Ti nësë të konë, le themi, gjatë një uthimi që mund të bësh me aviona, apo në tren, të konë një të huaj, edhe hynë një bisetë, si shëndatë normalisht në rrethana tila, a I tjetëri, ti me ndonë se mund të pikas të këty një loj identiteti që nuk është I gjithi belga po francez, mund të pikas të dimensioni shqiptar? Jo, po është një amalgam, fakt, nuk është një dishka, kështu si me thonë, monokrome o monolitike, po ti e kje një identitet, frankofon e belga, është evident, sidomos për mua, Po, mi atë identitet e kje dishka burimore, dishka që rjedhë, që vjen nga filimi jytë, e ajo është shqiptare, se ajo vjen nga origina familjare jotja. Në me thonë, historia gjdo kuj njësë me fjallën, na ishte njëherë, Mustafa Nano. E kusho ajo, na ishte njëherë, te une, na ishte njëherë, një tip, si vjen nga Valbona, një fshat, në Dobjeshk, edhe fillon historia Skender Sherifit aty. Masa nej, vjen Parisi, vjen Bruxelles, New York... Në kontaktin e parë me Kosovën,
nuk i the vedes kukumoj nane, qa është këtë vënd, qa lidhe ka unë me të? Po, kur kom ardhë në Kosovë, në Shqipëri, fillimisht, me dërtet i kom thonë veti, po ku jam këtu, qa ky no man's land për muë, më duke si me qenë një farmesjet kaotikë, kështu, në krasim naturisht me metropolet prendimore, të zhvillume, të strukturume, të disiplinume, ku kishe një gati, kishe një kulturë, një muzeografi gjallë, në gjdo rapë, në gjdo rrugë, kishe artë, kulturë, historitë, kalumë, sidomos në Paris, është evidente, në Londër, në Vienë, në Romë, kulturat fletë në gjdo qoshe të rrugës. I thësha veti, po këtu, që kam fletë mu në Prishtinë, dy rrugë, dy buldingë, do nërtesa gjysë të shkatrumë, të post-komunizmit, edhe këtu në Tiranë ishte njësoj, në vitin 90, 91, thashe veti qatën këj kaos, që do me thanë... Ti Tiranë ke vizituar me njerë, në të njështë? Po, direkt kom ardhë dhe më duk vetja si në filmin e Milos Formanit, foleja e qyqeve, fluturim mi folejnë e qyqeve, thashe veti ajo më Jack Nicholsoni, unë e këtu... qanë kë azil gjysi lujtu në kështu... I thash veti, me të vërtet, një qmanduri total. Thash veti, nuk e kom Jacques Lacanin këtu me i banjë psikanalizë, me i thonë, po. E do me thonë, mu ka dash ko, me i kuptu e gjanat kështu me temel, me histori, me pytje, shkojshat të këta si Nifsha, të Jusuf Rioni, të kë, të moj kom zeqë, që me thonë, po që në ka dollë të, që në kështetë, mu më kanë thonë si onë legendarë, mitikë, me personajë, filmit Hollywoodit, me tipa si kanë ba namin, unë e pesho një shtetë komplet zhveshë, unë të shëndrumë në lypsa, në tipa si do në me ikë, në tona antë, që në kjo punë, Ate më shmigun, do më thanë, po, edhe më ka dashko me kuptu, si më thanë, traumatizmin shqiptaro-balkanik. Unë e koma se kam kuptuar. Traumatizmin shqiptaro-balkanik. Ti e ka kuptuar, unë se kam kuptuar koma. Po, jo në e kom kuptuar, po e pleçnojmë bashkë, duke im ledhë pleçt e odave. Themi tek poezia, unë pyta nëse merë dikush tjetër, dhe ti shkruan frëngjisht dhe pastaj vete këthe në Shqipë? Po, tani po, do me thonë këto vit të fundit... Nuk fut duar dikush tjetër? Asi kush nuk fut duar në këto libra të fundit të mija të Shqipë, në këto 4-5 libra të fundit e ki dorën time në Shqipë, sepse e një vetën tani të aftë me përkëthy e Shqipë. Naturisht, boj plot gabime ortografike, ajo nuk do menë, po mi korrigjon një mikë këtu në Tiranë, bile a i mikë ma ka ban dhe i sitë, është me rëndësi të internetit, se këtu edhe distribucioni është katastrofik i librave, do me thonë, nuk e kupton logike në distribucionit, një tip si Banon Saran, Berat, Gjirokast, Njakov, Prishtin, ku e gjenë librin, do me thonë, është si me gjetë i drandafil në Sahara, do me thonë, nuk shumë. Ne kemi librari kryesore, i gjithë, Adrian, atje është librin? Po për shumë, onë dy librari kryesore, në Tiranë, Po tipi si banon po Gradec, ku e gjan? Po tipi si banon Mitrovica, në Peja, në Prishtin, ku e gjan? Atere i thash një personi, një miki, si quet Agron Plum, i thash, bo ma i sit, internet, shkarko e librin falas për shqiptart si do në me lezua, a i si nuk e gjan librin si objekt fizik, bleta lezojnë në kompjuter, në internet, dhe kanë akses lirë, online. Së këtër shërivi studion në përshkolla? Jo, në shkollat e Shqipëris, jo, se nuk ka hi literatura ime në programet shkollore. Nuk e kuptoj pëse, se është literaturë originale, e ka i bot veçant pa diskutushme, po, ku me ditë, qysh funksionon politika e Ministris Tërsimit, Ministris Kulturës, A bëhet ajo punë me miqësi, me darka, me dreka. Apo bëhet ajo punë... E ka një shumë një shvillë. Apo bëhet ajo punë me merita reale, i thash, punë e tyne. Kryesoria vepra në shtaty, në shtamanet,
rogovam kathan Kosovë, leve pren Shqiprien Kosovë, mos e lezov shin sot e lezojnë brezat e si do vinë mas 50 vitesh, 100 nëse duhet, edhe është trashigimi e letërsisë shqiptare. Këtu ka një inerci të madhe, në rinovimin e lethemi e teksteve, këtu ka një vlerësim të madhë inercial për emra që i përkasi një kohet kaluar. Sot, në vitën 2022, nuk e se thonë në gjithë madhe, po besoj që do të vijë koha që emrat e Skënder Sherifit do studiohet në shkolla, sepse unë shoh një poezi që është e ndryshme. Absolutisht. Është ndryshme nga gjithë poetët shqiptar, që këtu ka poet mirë, po kjo është një poezi e ndryshme. Absolutisht. Kjo nuk diskutohet. Sjell një freski tjetër. Absolutisht. Një freski tjetër, një stil tjetër, se ton brumi i kësaj poezie ti e kupton si vjen nga Europa, nga Amerika, nga bota, se unë nuk jam produkti e posit, i rapsodis, i rilindjes, se nuk jom shkollu e këtu, nuk kom jetu e këtu. Në më thonë, kom përjetu e dishka tjetër. Tu ka poezi për Marilyn Monroe, për Sofia Lorenin, ka poezi për Scarlett Johanssonin. Scarlett Johanssonin, Julia Robertsin, Arletin, Jeanne Moron, Catherine Deneuve, kush është grua që ka qenë Simone de Beauvoir, Angela Davis, që ka qenë më shumë grua për ty në këtë jetë, në këtë botë. Po shiqoj, do më thonë, ka gra fascinante, Mustaf, do më thonë, në aspektin politik, për shembull, të fascinon Indira Gandhi, për mira për keq, po të lejë gjurëm, nuk të lejë indiferent, Margaret Thatcher, nuk të lejë indiferent, Angela Davisi, si kërkon drejtat e zezakve në Amerikë, nuk lejnë diferente ajo femen. Romancierja Toni Morrisoni nuk mundet me të lanë indiferent. Ajo Rusja si ka hypën satelit, kosmonotja ruse, nuk mund të lënë indiferens. Kjo është interes intelektual, po femër puro. A, femën kështu estetike, inspiruse, fantasmatike, muzë, a ki femëna magjike, për shemëll Ava Gardner, jo femën magjike në filma. Brigitte Bardoja e viteve 60 e filimeve, se tani ka degradu fatkesisht, po në ato vite ka qenë një bombë, kur e ke pa në filmet e Roger Vadimit, Zoti Krijoj Gruën, në ato filmat e filimit, ka qenë me të vërtet impresionante. Në filmin e Godarit, Le Mépris, ka qenë fascinante. Sofia Loreni në filmat e filimit, Vittorio De Sica, Comencini, tonë këta Dino Rizzi në filmat italian të aty në vitve, fascinante. Greta Garbo me Lubicin e me këta, fascinante. Ka shumë femna fascinante, do me thonë, janë si ikona që të futin një admirim, një farë inspirimi, me qenë artisti thuë, meritojnë me i vizatuë, me i skulptuë, me i skulpturuë, me au shkrui poezi, me au dedikuë një kangë, se janë me të vërtet persona si t'inspirojnë, kanë inspiruë botën, jo vetë e mua, naturishtë. Ishte kënaqësi si gjithmonë që të pata këtu për emisione televizive. Merci beaucoup, mon ami. Edhe njerë, Love, një libër më poezi i Skënder Sherifit. Bashkë do shihemi në përsëri me njërë pas publicitetit me Kastriot Qipin. Do të vazhdojmë akoma odisen tonë.